Së shpejti bashkia Malish do të fillojë ndërhyrjen për ndërtimin e pritave malore në dy fshatra mjaft problematike të kësaj bashkie. Një gjë e tillë është bërë me dije nga Astrid Zholani, drejtori i drejtorisë së ujit e kullimit Malish. Sipas tij bëhet fjalë për fshatin Plas dhe fshatin Podgorie. Fshatra këto, të cilat kanë një relief malor dhe shpeshherë gjatë periudhës me rreshje të dendura shiu, kanë pasur probleme dhe me përmbytjet. Zholani bën me dije se tashmë janë duke u zgjidhur detajet e fundit të projektit, pasi kjo drejtori ka shkuar në teren për të përcaktuar dhe zonat më problematike në këto fshat. Dhe se shpejti pritet të fillojnë punimet në teren. Në momentet që ne po flasim, po artohet një projekt i veçantë me një fond goxha të mirë në rreth 5.9 milion lekë të reja, që do të përfshijë ndërtimin e pritave malore në fshatin Plas, ku janë të përcaktuara dy prita, që zgjidhin një problematik shumë të situash kërkesë e komunitetit, për mbrojtjen e një pjesë më të madhe të fshatit Plas, njëkohësisht një nga problematikat më prioritare të bashkisë për vitin 2021 është dhe ndërtimi i pritave malore në fshatin Podgorie, ku si rezultat i rreshjes të tepërta para disa vitesh, aty kemi patur një ngjarje të jashtëzakonshme ku nga vërshimi i ujrave të tepërta ka patur deri madje edhe në rrezikim në jetës së komunitetit. Grupi i projektimit dhe drejtoria e ujitjes kanë shkuar në teren, kanë bërë matje përkatëse dhe janë duke artuar një projekt të veçantë për ndërtimin e pritave malore në fshatin Podgorie. Aty përfshihet një gjatësi përafërsisht rreth 400 metra linear, në të cilin do ndërtohen në mënyrë progresive rreth 3-4 prita malore, të cilat do të mundësojnë në radhë të parë funksionin e mbrojtjes. Sipas Zholanit, të njëjta investime janë kryer edhe në dy fshatra të tjerë malor, konkretisht para dy vitesh në fshatin Zvez dhe vitin e kaluar në Zemblak.